Sot Komisioni për së infektive ka mbajton bledhe dhe ka bërë të ditur se mbete në fuqi masat që janë sjell kohëve të fundit. Ky komision nuk ka vendosur masat të reja restriktive. Mikrobiologu Nikola Panovski e ka komentuar sërish rishë me pandeminë në Macedoni. A i akuzon autoritetet shëndetsore se duke ditur se në shtator duhet të mbajt registrimi popullsis dhe të njës viti shkollor, ata lejuan organizimin e hengjeve. Në kushtet të situatës së qetë, pas një kontrol në kufi, mundësuan organizimin e dasmave, festave dhe koncerteve, madje edhe në hapsirat të mbyllura dhe u lejua për hapja e lojt Delta dhe se e dini se në apretë registrimi, zgjedjet dhe më rëndësishmja viti shkolorë, tha Panovski. A i gjithashtu, tha se tani autoritetet e kanë të vështirë të pranojnë se për shkak të ahenjëve të cilat kanë zgjatur deri më 16 gusht, nuk do t'i hapin shkollat. Unë personalisht do të vendosja për modelin e kombinuar me ndërrim në dy javë, tha Panovski. Ministri Venko Filip, që bje në kundërshtim e shkencen, imuniteti fituar me vakcina nuk është më i forë se imuniteti personave që e kanë kaluar COVID-19, deklaron mikrobiologu Nikola Panovski. Si pas doktor Panovskit, vaksinat mbrojnë nga virusi korona për një periud më të shkurëtër, 3-4 mujore, më pas imuniteti filon të bje, dërsa antitrupat e kryuar pasi të kaloni infekcionin, mbrojnë minimalisht për 6 dheri në 9 muaj. Panovski kritikoj Ministrin Filip se nuk për i dëgjohë mjekët më të vjetër dhe po vepron ashtu si e këshilojnë ekspertët anonim.